Jemi në pjesën e dytë në Kapital, ku të çon amnistia fiskale, pra nisma ligjore e qeverisë, e cila thot se do të atkaloj tekstin brënda dy javëve, brënda muajt korik. Në tryezën ton mungon Partia Demokratike, ne bëm përpjekje për të pasur një përfaqësues të Partisë Demokratike, nuk na u bë mundur. Megjithatë, në pjesën e parë dëgjuam jo pak vërejtje për tekstin e qeverisë, si nga ish-ministri i financave zoti Male, i cili nuk është në studio, por është në lidhje Skype me ne, ashtu edhe nga Arben Shkodra dhe Gjergj Rebara. Zoti Beqa, ishin shumë vërejtjet. Në fakt, ju më sa duket keni ndërtuar një panel të gjithë janë kundërshtar, kështu që do më duhet të jem polemizues, po do doja që koha ime të ishte saj të treve bashkë. Për sa kohë, për ndryshe nuk ka kuptim. Do përpiqemi të bëjmë u tha dhe çfarë nuk u than, kështu që do më duhet të kem gjithë kohën e nevojshme për te pasaj çfarë ju thot juve regjia për të dhënë përgjigje për çdo gjë që u tha këtu. Ta dëgjojmë zoti Male çfarë thot për këtë sugjerim të moderimit të bisedës, po? Nuk kam kërkesë, kam sugjerim. Po shkoj tek sepse fuqia e argumentit nuk bëhet nga koha që përdoret, sepse një argument është për të tre, nuk është se për çdo stili do japësh argument veçantë. Kështu që zoti Beqa më flas pak edhe më vonë, ti përqendroi çfarë vetë kishim ne të tre kolegët, 1 2 3 dhe t'ia përgjigje, po që të thotë që ju kuptova. Nuk është racionale. Ju kuptova, ecim më tej, mos u mbasim kohë me procedurë. Do bëjmë debat individual, do bëjmë debat për argumentat. Me përgjigje. Filloj me përgjigje më njëherë pa u menduar për. Kush e drejton emisionin? Ju? Jo, e drejtojmë patjetër, patjetër. Faleminderit. U bë një pyetje, çfarë dreqin do qeveria? Ta kapi dreqin për brirësh. Zoti Malej thotë që hipokrite. Po ta kish kapur brish do e kesh kapur benzinë 10 milionë të beketit. Benit. Dakord. Zoti Male, do ta pranojmë që do ta ndërpresim imunitetin apo jo? Në qoftë se meqense më thatë pjesën e parë. Ne kam problem, po zoti Beqa do të ketë parasysh që nuk është aty për të ligjëruar gjithçka që bëhet gabim. Dakord. Atëherë ta dëgjojmë zotin Beqa. Duhet kundërshtuar kolegët, se kolegët janë me përvojë dhe me argumenta konkrete. Dakord, ta dëgjojmë atëherë. Zoti Male, përgjigja gabim nuk është rezultati një algoritmi, por është opinion. Ju mendoni që është gabim, unë do jap opinionin tim. E keni gabim me big data, ka algoritëm që ndjenin edhe gabime. Është shkencë tani, big data është shkencë. Big data nuk ka lidhje fare me opinionet tuaja dhe të mia. E ke gabim. Mbrihen opinionet e përgjithshme dhe del këndvështrim. Megjithatë vazhdojmë për publikun. Nuk ka asnjë big data që analizon Ministri Finance, Ministri Ekonomie, apo Ministri Finance dhe Ekonomie. Se s'ka nevoj për big. Kjo është drejtë shkrim i gjuhës Shqipe. Jo, është testimi opinionit publik në një formë. Atere, regjia të lutem të lë zotin Beqa të mbaroj dhe do ju apë fjallën zotin Malej. Ose do ikë. Jo, vazhdojmë. Se s'ka kuptim. Vazhdojmë. Zotin Malej thotë që ekonomia është këshu si pasojë e dështimive të qeverisë. Dhe renditi disa për e tyre. Është opinioni ti, e ka të argumentuar që që tjetër. Por, që ka një situatë ekonomike të jashtë zakonshme, shqiptare dhe botrore, prej pandemisë, tu s'ka nevojë për big data. Sepse fakti që pavarësisht nga vërejtjet e gjithëve, përfshirë zotin Malej, apo dukonizuar nga zotin Malej, Shqipëria këtë vit do ketë një rritje ekonomike negative, pra do ketë rritje, minus 8, minus 9, dhe deri vjet e ka patur pozitive, me gjithë problemet e veta, do thotë që kemi një realitet të ri. Së dyti, unë nuk përmënda sukseset qeverisë, unë përmënda arritje. Fakti që nga 1 janari 2019, nuk ka më 2 bilance, po ka një, kur merë kredin, kjo nuk është sukses. Ky është një standard i ri që Shqipëria i arriti ditës të arri. Bashkë me disa tjera. Dhe këto janë në fuqi nga 1 janari i 2019, dikush nga 16, veprimet e ndërris nga 17, apo nga 15, dhe s'kanë qenë asë në 99, asë në 2011. Këto sot në japin mundësin që të pastrojmë të kaluarën dhe të mos krijojmë hapësirë që prap të kemi të njëjtën bashkëtes të informales me formalen, si që kemi patur për 30 vite. Ndërko që është e vërtet që ka një moral pagimi taksash, është e vërtet që gjdo falje, gjdo amnesti ka vetë brënda elementin e amoralitetit,
Ne këtë kur bëjmë amnesti penale për dënimet ndryshme, dikush e ka vuj dënimin 4 vjet, dhe ka dal, ka kryt, unë isha dënu për ditën vepër 4 vjet, më kapi amnestia dhe dola për 2 vjet e gjysë. Çdo lloj falë amnestie e ka krahasim me vend, po. E ka vendi amoralitetin. Çdo lloj gjëje. Edhe reinvestimi i pasurisë. Unë kam shit, u tallova 15, ti se kishe shit, sot ke mundësi ta rivlerësosh dhe pastaj do marrësh 3%. Pra, çdo lloj gjëje ka brenda. Kështu që këtë do e pranojmë që në fillim. Ndërkohë që sigurisht bëhet vlerësimi i pros të mirat e qijave në kompleks, dhe ne duhet pranojmë që kemi patur shumë paligjshmëri, e cila ka ardhur duke u zvogluar, sepse për shembull, ndërtime informale s'ka më në Shqipëri si sot, siç kishte vitet 2003, 2004, 2005. Ka shumë më pak. Edhe ai legalizim mund të jetë i paligjshëm, unë mora shtëpi me leje, ndërtova me leje, ai erdhi pa leje, zaptoi dhe sot ta gëzoi, po sepse ka një moment caktuar, kur për masa e një problemi, qoftë negativ, në shoqëri, merr një peshë të mjaftueshme, jo thjesht për qëllime elektorale, po për të mirën e nesërme të zhvillimit ekonomik dhe social, të bashkëtesës në harmoni dhe në pajtim e ligjin, do të bëhet kjo gjë. U tha që unë jam biznesmen i ndershëm, po ai pa ndershmi. Ky ligj nuk zgjidh gjithë hallet e Shqipërisë. Ajo që sugjeroj do të shkodra mund të jetë e nevojshme, e drejtë për mendimin tim personal. Nuk e gjen zgjidhje këtu. Pra, fshirja e detyrimeve nuk bëhet me këtë amnisti. Sa do detyrime janë aty, her pas here bëhen fshirje, ne ti me borxhes, ai është një element tjetër, mund të jetë domosdoshëm. I nevojshëm, i rëndësishëm, edhe më i moralshëm, madje. Po unë mendoj, sigurisht do bëjmë diskutimet në komisione parlamentare, unë mendoj që këtu personalisht nuk e gjen veten dhe aq mirë. Megjithatë, le t'ia lëm vendin. Por mund të jetë, por mund të jetë një iniciativë në paralel. Po, patjetër. Dhe jep një lloj, jep një lloj sensi moral edhe i gjithë debati në publik dhe në komisione mund ta vinë në përfundimi që përveç kësaj është e nevojshme që brenda vjeshtës ne të zgjidhim 1 2 3 4 5 dhe pse jo? Çfarë zoti Malaj? Edhe m'false, s'ka mbaruar. M'false, do të mbaroj. Jo, kujtova se mbarove, i vure pik. Jo. Ndërkohë, po vim tek brirët e dreqit. Sot, vërtet, një kull 20 apo 30 katëshe mund të ndërtohet nga një SHPK e krijuar rishtas për atë projekt zhvillimi. Dhe kur regjistrohet ditën e parë, regjistrohet me shumë minimale në QKB. Por aksionerët kanë kapitalet e tyre, të cilat pa dyshim, në çdo moment kur furnizojnë llogarinë e kompanisë, kanë për detyrë t'i deklarojnë, të bëjnë transparent. Sepse sot, edhe për lekë shumë të vogla, po s'plotësove formularin e prandërimit pasivit paras, nuk bëndot as i veprim bankë. E dyta, sot shumë më tepër ndërtimi pallatit në proceset e fillimit inxhinierike që ka, të furnizimit të shërbimeve, sigurisht të mallrave, nuk bëhet më me thes në dorë, vazhdon të bëhet për fatkeq dhe këtë do të duhet ta zgjidhin bëni në parim këtë clearingun, sepse kjo është procedurë e parregulluar. Kjo e deformon tregun për mendimin tim. Nuk është, nuk po them që është e paligjshme, po krijon deformime dhe mund të krijojë edhe flluska të ligjshme, por të dëmshme për ekonominë. Dhe prandaj them që të gjitha këto besoj se sot janë shumë më të mbara për tu administruar. Lidhur me dispozitën e prekur për gjendjen civile, gjendje familjare. Kjo dispozit edhe në ligjin për deklarimin e pasurisë, që është një ligj, le të themi, i rëndësishëm, i fortë, po jo kaq i ndjeshëm sa ky, deri aty e kemi lënë. Vllai im që është adult, lejohet të bëj biznes, të marrë pjesë madje në gara publike, lejohet të legalizoj para. Por nuk lejohet fëmia im. Nuk lejohet prindi im. Tash. Apo prindi bashkëshortës. Ka edhe një ligj tjetër që është i ligji për parandalimin e krimit, ligji antimafia, i cili nuk thot kështu. Thot që nëse një autoritet identifikon një lek që dyshojnë se është i pisët,
Pavarësisht se është brenda ose jashtë trungut familjar, në qasin që ka një lidhje me personin, mund tjetë edhe shok edhe tjetë jashtë, prap autoritetet kanë drejt me e kontroluar. Po pra se janë ato që quen personat lidhur. Në rasin e këti ligji... Janë ato që quen personat lidhur. Dhe pre, rethi personave të lidhur, rethi e vendos qoft i LKPD-ja, qoft antimafia. Rethi personave të lidhur, si pas antimafia, së është një koncept i ndryshëm nga i LKPD-ja. Dhe i LKPD-ja me shumë të drejt të trungu familjar. Jo, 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 jo. I LKPD-ja... Nërkoj që nuk ligji, ashtu, për, ligji për... është shumë jo, jo, ndershme që tjetë brenda trungu familjar, se s'ka një arsyet se qunit qajës i politikanit tjarë të logaritur politikanit. Është edhe bashkëaksioneri me mua. Jo vetëm pra, edhe një njëri s'ka lidhje fare me mua. Fakti që është bashkëaksioner me mua, apo mi familjar timin është personi lidhur. Ndërko që ligji antimafia ka strukturën e vetë si funksionon, dhe unë po ju them që pikërisht ne e filluam më fëllën për para këti konteksti, dhe o fëllëja për të gjë... është një operacion propagandistik. Nuk ka lidhje me zbatimin e ligjit. Jo, po ata, po pse ata ai që është ligji i Roma dhe po ai mbas një ligji funksionon. Ka kaluar ligji në shkurt për atë. Ndërkohë që ajo që ka kaluar ligj, ka kaluar akt normativ. Po akti normativ e fuqinë e ligjit tash këtu tani thonë mohabet janë është do bëjmë cicbizë Sandri. Është një akt normativ. Akti normativ. Në momentin që botohen këto rezultate merr fuqinë e ligjit, i cili bën disa veprime të cilat janë të harxojmë kohën e emisionit të teleshikuesve me çash ligjit çash normativ. Më e mirë me ndihmë krimin organizuar është ta luftosh me mjete që janë antikushtetuese, që ai të shkojnë në gjykatë nëse është një ligj kushtetues pla, jo nuk është kushtetues. Unë besoj se të gjitha veprimet edhe ligji OFL-s i miratu me akt normativ, apo me ligj, nuk ka asnjë rëndësi fare sot. Ka shumë rëndësi. Ka vetëm në teknike legislative të propozimit, se vetëm atë kanë ndryshim. Ka shumë rëndësi. Po, të shtik, me qënë se pas ke zhvillu një jurisprudencë të ndryshme nga jo shqiptarja 30 vjetë, mund të zhvillosh, mund të vazhdosh të zhvillosh. Po të mos i ham kohën, të li shikuse me gjyra që s'ka lidhje me fjerit me bisedës. Që që unë mendoj që edhe ato që faru thanë në lidhje me rrethin e objektit, unë besoj se ligji është i plot për mendimin tim. Është madje i skajshëm, sepse ka një shifër shumë të madhe dhe shkon edhe në nivel qarku për institucione që për mendimin tim personal. Vllai juaj lejohet të legalizoj para me këtë ligj, apo ndalohet? Vllai im? Jo vllai juaj, po vllai një politikani që ndosht në kushtet tuaja, që nuk është brenda trungut familjar. Vllai im, sigurisht i lejohet. Lejohet? Lejohet. Okay. Ku është e pamoralshme këtu? Po, është e pamoralshme sepse neve nuk jemi në gjendje të dallojmë nëse ato para vijnë nga korrupsioni politik apo janë evazion fiskal. Atëherë, unë vetë evazioni fiskal nuk e dim nëse është efekt i thjeshtë që një njeri ka bërë evazion fiskal apo ka përfituar nga lidhjet e vllajit të tij me tatimet që të mos inspektohet, mos kontrollohet, mos të gjobitet, mos të dënohet. Unë vetë. Kjo që jam, ajo është një apo nisi puna ime, se s'është çështje besoj vetëm individuale. Duke qenë se jam prej shumë vitesh objekt i LKPD-s, prej vitesh kontrollohet ky shqetësim që keni ju. Ndërsa fakti që një familjar i imi, apo një politikan i si unë, mund të shfrytëzoj pozicionin tim për të ndikuar te administratat tatimore, për të patur trajtim preferencial fiskal, apo për të bërë evazion fiskal, ai evazion, ku e ka quar? Ata që kanë bërë evazion, po themi ne, qoftë me mua, qoftë pa mua, duhet të legalizohet, për arsye se kjo për mas ka që madhe në shoqëri në vite, ka krijuar atë, që unë përgjigjet ja shpjegoj Benit, bashkëtesën e dy të realiteteve, të cilat minimalisht për mua ndikojnë në konkurencë. Më duhet t'i jap fjalën zotit Malek. Zotit Malek, dëgjojmë? Shumë faleminderit, dëgjojmë, po duhet këtë një lloj koordinimi, sepse zoti Beqa mori edhe atributet për vlerësuar çdo person aty dhe për vendosur rregullat e komunikimit. Atëherë shumë qartë. E para, a bilim që zoti Beqa nuk e di që Komisioni Evropian vetëm para dy ditësh ka arritur në konkluzionin se vetëm Shqipëria ka rritje negative në tremurën e parë të vitit 2020 dhe qeveria Rama qeveri në tremurën e parë. Kur ishte në tremurën e parë? Se nuk e dëgjova mirë prandaj. Tremurën e parë. Dhe qeveria Rama, edhe pas tërmetit, kishte parashikuar 1.5% rritje, dhe Ministra Financës i thoshte delegacionit bashkë të Bankës Botërore, që ka ekspertaj të mirë, që ne do kemi, në kur nuk do nga pret recesion, ne do kemi vetëm rritje.
Pra, jemi më keq se gjithë të tjerët. Dhe kjo s'ka të bëjë me tërmetin, dhe s'ka të bëjë me pandeminë. S'ka të bëjë me tërmetin dhe vetëm ne patëm tërmet. S'patim bëjë vetë gjithë tërmet. A ka mundësi parashikimin pozitiv e ka bërë qeveria, beqa nuk e ka mbërru, nuk e ka bërë shoqëria civile. Dhe qeveria kur bën projeksionin makroekonomike për buxhetin, më besoj duhet ta dini, bazohet në një sër faktorësh. Parashikimi tremenorit parë ishte bërë në shtator. Mos më lut, po mos duhet pa vërteta në emision. Mos më lut fare. Mos duhet pa vërteta. Do të virëm që fletë që se të vërteta apo të pa vërteta nuk është absolut atë për ty asë për mua. Se cili pa vërteta. Dhe ne bjem dakord, të lutet, ne bjem dakord që semi dakord. Si më delë ty aty me arogancë dhe përcaktoni drejta apo e pa drejtë. Kush je ti? Qa atributi këti? Po ti kush je që thua gabim? Qa status publik ke ti që bakë këta atribut? Unë jam iftuar i sandit dhe emision. Të përqenë apo të përqenë apo të përqenë duhet të lësh kolegu të flasë. Ky është statusi im publik. Është minimumi etik. Kole sa të desh qefi nuk të ndërhyrë. Tani të gjohë dhe mbashni me po deshe. E dyta, qeveria shqiptare është e që fokusuar, sepse FMN, Banka Botërore, Bashkimi Europian, ka ndalë kundër kësa iniciative. Dhe një kosisht para dy ditës, ne patëm qëndrimin arrogant të kryeministit dhe me Bashkimin Europian, që kur ata këshillojnë për reforma politike, i thotë ne jemi shtet sovran. Nuk ka sovranitet kur kon integritet. Integrimi është dorëzim gradual i sovranitetit. Vim tek moraliteti që janë shkaloi shoku Beqja. Moraliteti është thelbësore. Të gjitha amnistitë e mëpashme janë analizuar për impaktin që kanë pas në moralitetin taksave. Dhe është arritur në konkluzion. Dhe këshillojmë politikë bërësi që nuk ka amnistitë të sukseshme kur kredibiliteti publik i qeverisë është minimal, si që rezulton nga dita indekset në nërkomtare fatkesisht për qeverin tonë, dhe kur funksionimi shtetit ligjor është i dobët. Këto konkluzione vin nga indekset e fundit, dhe indekset kanë 30 vjet që shoqërojnë Shqipëri, nuk janë indekset që i ndojë dikush. Pasaj, atë flasim për moralitet konkret. Aja aronë, zoti Beqja, se ca janë vretjet, vretjet konkrete, nga gjitha institucionet financiare ndërkomtare, se partneriteti publik-privat, presi edhe preferencial, do i krijoj qeveri shtetit shqiptar, ka sa përkuza shqiptar një kosto të rëndë duke rizikuar në krizë bërë, që është shkruar. Bile i është kërkuar, një minut, i është kërkuar qeveri shqiptare, dhe në mënyrë dhe qatë në Ministrisë Financës, të pezulloj, të mbaj pendim aplikimet e reja, si që bëtani me rrugën e Milotit, sepse nuk ka aftësit profesionale për të matur rrisjet dhe në nuk duhet të në krizë. Tjetra, aron zoti Beqa që i ka ardhur mbi tavolinë qeveri shqiptare gjoba 110 milion, duke dimë sa janë kostot e avokatëve për një qeveri si arrogante të Ramës dhe Veliajt, sepse një njeri që pretendon që shet fiq. Ka kjo me amnistin. Kjo ka të bëjë me moralitetin. Jo, ka të bëjë me moralitetin, nuk është fajim se ti nuk e kupton. A kupton ti që sipas Bankës Botërore, do të bëja pyetjen që po se nuk e dëgjuat zoti Beqa, çfarë lidhje ka me diçka që po thoni me amnistin fiskale? Ta të bëjnë me moralitetin. Pra, kur ti bënë amnisti dhe moralitetin qeverisë është gjithë një më shumë i cënuar, janë 110 milion. Të është një të ndygjëra dëshme. Moraliteti amnistis o moraliteti i qeverisës? Kur ta marrë shvelen, të serë se nuk dëgjët. Po, vazhdoj? Ja serë shumë mirë, po të doj, edhe kur të doj, por, pa të gjë moraliteti qeverisë ka të bëjnë me vëllëshmërinë e pagimit të taksave dhe është pika më e dobët ose pika më e fort. Dhe këshilohet që kur moraliteti qeverisë, kredibiliteti saj publik, vlerësimi saj në indeksin ndërkombëtar është e dobët dhe shteti klasifikohet se është i dobët, nuk rekomandohen amnistitë fiskale sepse përfitimet do të jenë shumë më të vogla se kostot. Po aq element kredibiliteti fakti që nënkryetari i bashkisë plot me 900 euro nata si kur tjetë Ronaldo dhe si pas Bankës Botërore 45% e Shqipërisë jetoj me 4.5 euro në ditë. Pra, me një natë, a i argjon 6 muaj jetes të një të varfri. Dhe mos arroni arogancë se si silen me njëzit e varfër, duke me nduar se duhet jemi ne bukuria e Europës, kur jemi të varfër dhe duhet apranojnë varfërin. Në mes Harvardit, lejojnë lypsin. Sa po kalova për të artë e misioni juaj, një plak qante, se kishë marrë me zore, kishë neshë nga rruga se po lypte. Në vënd që ta qonin të handë një drek në shpite drekës, se kishë marrë polisë, kishë në shtyllë, se prishtë e bukurinë, se do kalot në një nga udhesit. E kuptoni në shnivel jemi ne tani dhe duhet të diskutojmë qa para e taja, qa para e fundi, ka të bëjmë emigrantët, u folë shumë për emigrantët, unë kam folu me emigrantët, se i respektoj, se e disë sa shumë punoj dhe sa para i ka në ekonomi shqiptare, dhe pa të ardhër të tyre, ne do kishë një varfëri ekstreme. Nuk kanë asë një interes, ka 30 vjetë, jetojmë në Greqi, jetojmë në Itali, kemi siguruar familje tona, kur vim puna për të përfshirë politikisht,
politikanët shqiptarë na përçmojnë. Kur bim puna gjatë për amnisti, duhet thonë se është për emigrantët. Dhe për mua, bazuar në rastet konkrete që ka dhënë media, emigrantët shqiptarë duhet përjashtohen në një shumë caktuar 50 dhe 70 mijë euro, nga çdo lloj fije, nga çdo lloj detyrimi, nga çdo lloj penaliteti. Paraja gri është paraja e informale. Paraja e zezë, paraja që vjen nga PPP, paraja që vjen nga kapja e shtetit, paraja që vjen nga korrupsioni në nivel të lartë, është ajo që hap demokracinë dhe e çon. Faleminderit zoti Malaj, do ta vazhdojmë bisedën në studio. Doja të pyesja, cila është provoja e vendeve të tjera, qoftë ngjashme ose jo dhajtë ngjashme me Shqipërinë, pra nga cili model është nisur qeveria kur ka propozuar këtë nismë? Cila është filozofia e? Jo, do doja u than shumë gjëra, kështu që do doja të jepja përgjigje pak shokut Arben. Ku Beqa ka thash me sinqeritet, sepse në statutin tuaj lejohet fjala shok. Flasim me radhë. Unë këtu nuk jam në një forum të ndonjë partie politike, jam i ftuar si deputet i PS-s. Jam përfaqësues politik. I, kështu që shoku Arben, të lutem të dëgjova. Regjia, të lutem pak fjalën e ka zoti Beqa. Po. Atëre, shoku Arben, po ju them që vetë thatë që paratë gri dhe të zeza janë dy gjëra të ndryshme. Ndërkohë që paratë e PPP-ve nuk janë të zeza, s'kam se të janë të zeza, dhe s'kanë qenë asnjë vend të zeza. Ju vetë shoku Arben thoni që momenti aktual qenë ka i papërshtatshëm për amnisti, po ne nuk folëm këtu për moralitetin e qeverisjes që keni opinionin. Ne folëm për a është e moralshme amnistia dhe jo a është e moralshme qeveria shqiptare që zgjedh të bëj amnistin tani. Nëse se kuptuat, është problemi juaj. Qofse qeveria bën një veprim të pamoralshëm, të pamoralshme apo jo? Po flasim për kontekstin aktual të amnistisë. Ju kaluat në të tjera problematika, mund bëhet një temë më e përgjithshme, po unë besoj se është me interes të publikut të rrim tek amnistia. Sigurisht që në tërmetorin e parë patëm rritje negative, sepse patëm tërmetin. Ndoshta u treguam optimist në 6, 7 apo 8 dhjetor për pasojat e tërmetit dhe thamë që do kemi tërmetorin e parë plus 1, na doli minus 1.8. Mund kemi qenë jo aq të aftë sa të jemi kaq brillant në parashikueshmëri, por nga tërmetori i parë 1.8 minus. Në të gjithë vitin 9 minus prej pandemisë janë dy gjëra krejt të ndryshme. Nëse u tha këtu që pas ka para gri, eba pas kemi problem shoqëri. Është e nevojshme në vlerësimin ton që të parat gri të bëhen të bardha dhe të jenë në mënyrë sa më të mëralshme të përdorura në shoqëri, duke mos deformuar as tregun, as parimet e konkurencës së tyre. Qeveria ka bërë ndonjë vlerësim se kush sa të jetë sasia e parave, do të thënë përfituesi tipik i kësaj amnistie, do të legalizojë 10.000 dollar, 100.000 dollar, 10 milion dollar, 100 milion dollar, sa të ketë ai dëshirë. Ja, ka fjalë, a ka ndonjë vlerësim qeveria do të thotë sa janë këto para të? Ajo që në vazhdim të moralit, për mendimin tim, është e diskutueshme. Më duket se e prekët ju në komentin e parë, është që nëse për paratë që vinë nga aktivitete të liqme, ka një shkallë taksimi në këtë nivel, këtu është dhe më e ullët. Jo më e ullët, është shumë e ullët. Sepse nga 15 me 10 sa shumë qekë. Ja, nuk është. Mos më më rrëta fjallë, është. Nuk është ta mamë këshu, sepse unë kur punoj, paguaj 25% sigurimi shëqërore dhe shëndetore. Nuk paguaj 25% fare. Paguaj tarifitimin progresiv, po ta kesh rrogën 1.5 milion vjetra e ke 35% e tjerë, nuk paguaj 25%. Sigurime shoqërore. Po thonë për ty, për pensionin dhe për shëndetin tat, se nuk i do ato para. Po, ai që ka bërë evazion fiskal nuk ka paguar kët 25%. Po sepse po të them edhe një herë, ato para. Prandaj po të them që diferenca nuk është nga 15 në 10, është nga 40 në 5. Nuk është as nga 45, nuk është 40 dhe s'ka qenë asnjëherë dhe s'ka përcjen asnjëherë. Dhe ti i di shumë mirë dhe bën kot polemik, se ti paktën numrat unë e di që ti i di. Se i boton numrat dhe kur i botonit i boton sak. Kur vjen këtu ja fut kot. 25% sigurime shoqërore dhe shëndetësore. Nuk merrem me sigurime shoqërore dhe shëndetësore, sepse ky këtu nuk po legalizon të ardhurat nga rroga që paska pas rrogën në të zezë. Po jo, më do të thotë jo, një biznesmen që nuk ka paguar sigurime shoqërore të punojësve, i ka marrë këto fitime, i ka pagu edhe po i legalizon me 5%. Sepse nuk është fjala për punë të zezë, po flasim për tjetër gjë.
Po flasim për këtë gjë, pra, një punë si punëdhënës. Me dy paga. Unë si punëdhënës, si paguaj pagën minimale dhe shmang sigurimin shoqëror për pagën maksimale. Po s'ka lidhje me ty. Këto para që fitoj unë si biznesmen, i legalizoj me 5%. Ku gjetë ti nga kërkesa fiskale 40%? Ku që ke ti, ky shqiptar që ke 20%? Po se ke, me gjithë taksin indirekte të vëshën, po të shkon aq, po të bëjmë gjithë. Akciza, sigurime shqiptare, shqetësore, të atin fitimi, taksa bashkjake, bara fiskale në Shqipëri 20% sot tri. Është 37.7%, po porrim ke taksimi direktu, nuk porrim ke taksimi direkt. Se kush ka bo evazion të vëshën e në akciz, nuk zhidhet këtu. Se se bëjmë ne si konsumatorim evazionin po të vëshën e në akciz. Po ajo pra, që se bërë një person evazion fiskal, nuk bën evazion fiskal vedhëm të tardurat personale. Te fitimi. Të bën të fitimi. Te taksimi direkt. Ta akciza para zitash. Se pra akciza është taksë konsumatorit. Po si më lartë, do të themi ka BC-ja naftë konsumatori më burr. Njoni prodhon naftë në rafineri ilegale. Kjo është muaj të gusht, jemi akoma në korrik. Jo. Një person... Eksperienca të vendeve ndryshme. Eksperienca të vendeve ndryshme. Kalimet e eksperienca. Ka patur eksperienca të vendeve ndryshme. Ne kemi bërë një përpjekje në 2011 ligjore. Ka patur një tentativ në 98 ose 99 e filluar fillimisht si debat nga presidenti Mejdani, do shta Zoti Male, duke qënë se ka qenë atë ministër, mund të ketë një të dhënë, më shumë i të dhe nuk ka rëndësi për debatin e sotën, besoj unë. Ama ka një gjë, kësaj here, mënyrën se si e kemi formuluar ne këtë legislacion, duam të kaloj me 35. Amnistia që arriti të bëj PD-ja, nuk arriti këtë nivel kodi, kaloj me majorancë të thjesht, dhe kjo i arriti rrezikun dhe nuk u zbatua. Që çdo majorancë e dalë nga zgjedhjet e arshme, kudo që t'jenë, të mund të arrëzoj, do t'i duhet të ketë 84 vota, jo majorancën e thjesht me 71 vota. Pavarësisht se mund t'jetë një deklarim politik që bën dikush. Italia, për shumë, që është vënd shumë i zhvilluar se ne, shumë demokratik se ne, me moral më zhvilluar edhe si pjesë e moralit kristian, e ka bërë mas vitit 2000 të paktën dy herë. Vëndet e tjera, europiane ose jo europiane, edhe ata e kanë bërë më e caktuara. Dua të prek diçka që në parashtresën e për një minutë, parashtresën e parë, Zotit Malej, lidhej me regjistrat e shpërndar në tregjet financiare. O këtë do në e thoni pas apsirës për marketing, jam i detyruar. Bas pak.